Bismillahi Rahmanir Rahim. Elhamdulillah, assalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ba'd. Falënderojmë të madhin Zot, Allahun xhelle xhelaluhu, mirësitë dhe bekimet e Zotit qofshin mbi profetin sallallahu alaihi wasallam. Zotit i lutem të na dhurojë dije të dobishme, të na mundësojë vepra të mira e sa të jemi gjallë, të na furnizojë me furnizim të pastër dhe hallall. Zotit i lutem që dija që ne marrim dhe japim të jetë argument dhe dëshmi për ne dhe jo kundra nesh ditën e Kiametit. Inshallahu teala po e fillojmë me pyetjet, të cilat janë të depozituara. E nëse vëllezërit ose motrat kanë pyetje për të bërë, mund t'i bëjnë, s'ka asnjë lloj problemi, vetëm se të japin një sinjal më përpara. Atëherë thotë, a lejohet prerja e kurbanit, kurbanit në ditën e dytë të Kurban Bajramit? Kurbanet ditën Kurbanet në Kurban Bajram kanë të drejtë të bëhen ditën e Kurban Bajramit, pra ditën e Bajramit, dhe 3 ditë të tjera pas. Pra koha kur mund të bëhet kurban është 1 plus 3, sepse Kurban Bajrami është 4 ditë. Ndryshe nga Fitër Bajrami që është vetëm një ditë. Pra, Fitër Bajrami, ky pra Bajrami që vjen mas Ramazanit, është vetëm një ditë, ndërsa Kurban Bajrami është 1 plus 3 ditë. Kështu që mund të bëhet kurbani në Kurban Bajram ditën e parë, mund të bëhet kurbani në Kurban Bajram ditën e dytë të tij, mund të bëhet kurbani në Kurban Bajram ditën e tretë të tij, mund të bëhet Kurban Bajrami në Kurban mund të bëhet kurbani në Kurban Bajram ditën e tretë të tij, mund të bëhet kurbani në Kurban Bajram ditën e katërt deri në namazin e akshamit. Ndërsa shpërndarja mund të bëhet dhe më pas, po si prerje që të quhet prerje e saktë, pra që ti heq detyrën e kurbanit, quhet deri në ditën e katërt para namazit të akshamit. A lejohet bërja e syve operacion me laser për të hequr syzet, por edhe për estetikë, po edhe për të rregulluar pak pjesën e veshëve sepse ka shkaktuar dhimbje edhe deformim. S'përbën problem, nuk përbën problem. Përderisa është për nevojë, ka hapësirë tolerance për të gjitha këto, kështu që nuk ka asnjë lloj problemi. Një mikja ime kur shkon të vizitojë nënën gjithmonë vëllai i madh i bën sherr, po kështu edhe nëna i fut fjalë që kjo nuk i thotë dhe gjithmonë vajtjet në familjen e saj përfundojnë me sherre dhe debate shumë të ashpërta. Dhe kjo sa herë ik prej tyre vetëm se qan. Po le le t'i rrallojë vizitat. Pra përderisa që kanë vizita vajtuse me porosi, vizita që çokan në vaj e e në lot e në qyrra kur i thonë, atëherë le t'i le t'i rrallojë vizitat, se nganjëherë dhe vizitat e shpeshta bëhen të bezdisshme, kështu që njerëzit ndoshta kanë nevojë edhe për një çik qetësi më shumë. Kështu që pa stres edhe rralloji pak vizitat. Një pyetje që po ma mundon shumë shpirtin para disa muajsh më ka vdek një vëlla dhe rrobat që i ka pas vesh ne i kemi hedhur pa i larë, mirëpo dikush po na thotë se shpirti në varr nuk i qetësohet të vdekurit sepse nuk i keni larë rrobat që keni hedhur. S'ka lidhje kjo, nuk ka lidhje. Këta janë njerëz të çmendur që hapin kështu muhabetesh. Subhanallah, nga i kanë gjetë mor burrë, nga i kanë gjetë këto gjona mor vëlla. Thonë që nuk, ble, nuk bën të flesh me krevat në mes të dhomës. Po çfarë thonë tani? Budallenjtë s'kan ku mbyllen gojët e budallenjve. Çfarë thonë? E sa ke për në gjuhë ti sa sa të rrojsh. E rëndësishme me fe dhe me besim nuk ekziston kjo lloj gjëje, besimit nuk i njohim. Kam probleme me sytë dhe nuk kam mundësi për të lexuar. Dua të lexoj Kur'an, por nuk mundem se e kam shumë të vështirë. Po kontrollohu për sytë inshallah, bëne operacion sysh. Por mund të bësh hatme Kur'anin me dëgjim. Ai që s'ka mundësi të lexojë, për shembull në rastin në fjalë ndoshta s'ka mundësi me bë operacion, se fjala operacion i llavë goje duket, po dikush s'i ka mundësi. Atëherë kush nuk ka mundësi, dhe kjo vlen dhe për të tjerë që nuk dinë ta lexojnë Kur'anin, bëhet hatme me dëgjim. Si me thonë, çdo ditë nga i xhuz. 30 ditë, 30 xhuzme. Kjo quhet hatmja me dëgjim. Hatmja me dëgjim. Hatmja më e mirë është hatmja me mbyllja e Kur'anit, pra hatmja. Hatmja më e mirë është hatmja me lexim. Po kush nuk ka mundësi me lexim, e bën hatmen me dëgjim. I nderuar hoxhë, kam një hall, të lutem shumë. Burri nuk e mban veten hiç, i vjen aromë e rëndë, nuk e mban fare higjienën personale. Aromë e keqe i vjen nga goja, po kështu edhe nga teshat, rrobat. Është punëtor, është i mençur, punon shumë, sjell në familje, po kjo pjesa e higjienës mua po më shkatërron jetën. Unë e këshilloj vazhdimisht po ai nuk ma merr parasysh hiç dhe këtë gjë unë po e vuaj shumë. Halle halle kjo botë, subhanallah. Subhanallah. Që islami kësaj pjese i ka kushtu shumë rëndësi, subhanallah. Islami pjesës higjienës personale i ka kushtu shumë rëndësi. Abdesi, misvaku, gusli, Subhanallah. Vetë pejgamberi alayhi salatu wasalam i, i kushtonte rëndësi kësaj pjese. Vetë Islami e thotë parfumosjen dhe ku dëgjon etj etj. Ka njerëz që s'e kanë heq akoma injorancën. Për këtë arsye Tregohet që Abdullah ibn Abbas radiallahu ta'ala anhu para se me ardhë në Medine, ka qenë me nxënësit e vet, edhe ka ndalu diku atje dhe është larë, është pastruar, është parfumos, është krehur, pastaj është fut në Medine. Dhe i ka thonë njëri prej nxënësve të tij, i ka thonë, o sahabi, o shoki i pejgamberit alayhis salam, pse e bëre këtë punë? Tha nëse duam që gratë tona të jenë sa më të paraqitshme për ne, edhe ne duhet të jemi sa më të paraqitshëm për gratë tona. Kështu që kjo është reciproke, nëse do që gruaja jote, domethënë, të jetë sa më e hijshme dhe më e paraqitshme siç don çdo mashkull, atëherë kështu duhet të jesh dhe ti për gruan tënde, për, për bashkëshorten tënde. Që me të vërtetë dikush mund të habitet, po ky është problem serioz vallai. Ky është problem serioz. Madje në librat e fikhut për gjërave interesante, flitet pikërisht për këtë temë kur qëllon gruaja e tillë. Kur qëllon gruaja pise. Në librat e fikhut, në kitabin e talakut, përmendet si mesele, a lejohet burri thotë që ta ndajë nëse i qëllon gruaja pise? Po kjo vlen dhe për palën tjetër. Kështu që pse duhet me e çu punën deri këtu? Subhanallah. E rëndësishme motër bëj sabër, këshilloje, fut prindrit në lojë, fut njerëzit në lojë. Ose hapi lavazh. Sa herë të vinë në shtëpi fute. Boj në kështu në në i gjokshi të bjeri në ujë, të lahet. Ej Zoti i madh, alhamdulillah. Doja të di a bo, pra a, a lejohet me e qeth djalin tim që është 10 muaj s'ka bo akoma vitin, pra nuk e ka mbush akoma vitin. Lejohet çfarë lidhje ka ajo punë. Lejohet me e qeth në javën e parë, është synet biles me ia rrujt kokën ditën e 7 çunit. Javën e dytë, mujin e parë, mujin e dytë, mujin e 7, mujin e 8, mujin e 9, mujin e 10, po nga që ka këto e kanë traditë që Në krye të vitit i presin pak flokët e këto janë s'i njeh Islami këto lloj traditash, nuk nuk kanë lidhje me fenë e Zotit. Ne që e kemi makinën me krah të kundërt, si t'ja bëjmë kur të hypim se ti the hyhet me komën e djathtë dhe thuhet bismillah. Hyni me komën e majtë o burrë, s'ka problem. Stresi zero. Ata që e kanë timonin anglez, hyjnë me komën e majtë, bë bismillah me të majtën edhe Ec, stresi zero. Jam duke u njohur thotë me një vajzë besimtare e cila i ka të gjitha thotë sjelljen, edukatën, fenë, besimin edhe hixhabin. Mirëpo familja ime në momentin që e mori vesh që kjo vajza është me hixhab më kanë dalë të gjithë kundër. U inatosën me mua thotë dhe mami më tha Nuk ka shans që të futet në shpinë tonë një vajzë e tillë. Më mirë rri pa martu se sa të martohesh me të. Jemi ndakord më thanë që të falet, por pa shami. Si e shpjegon këtë gjë? Bëj sabër vëlla, bëj durim. Ai që po martohesh je ti, as babi jot as mami jot. Kështu që nëse goca ka këto virtyte që ti përmende, shkollën, edukatën, sjelljen, moralin, komunikimin e mirë, është e dashur për ty, paska dhe shaminë, mashallah tebarekallah, shumë mirë elhamdulillah. Mund të dalësh në vete. Prindërit meqë kanë dhe fëmijë të tjerë, meqë kanë dhe moshën, çfarë problemi ka, nuk është kusht patjetër ta fusësh ke shtëpia. E fut në një shtëpi tjetër, merr i hyrje tjetër me qera edhe mbështetju Zotit, shif jetën tate. Këta prindër inshallah teala një ditë do të ftjellohen, do të do t'ju vi mendja inshallah teala. Desha me ditë çfarë ndodh me një njeri që s'ka dëgjuar kurrë për fenë islame, pra ka lindur në një vend ku nuk praktikohet as nuk flitet për fenë. Ku do të jetë ai në atë botë, në xhenet apo në xhehenem? Njerëzit që nuk i ka ardhë argumenti në këtë botë, thotë Zoti në Kur'an, Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Nuk e dënojmë askënd pa i ardhur atij fakti, argumenti, pa e kuptuar mirë argumentin. Fjala rasul nënkupton kuptimin e argumentit. Kuptimin e argumentit. Ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Wallahi la yasma'u bi." Pasha Allahun nuk dëgjon për mua. Pra kushti është të dëgjojë dhe të dëgjojë me kuptimin ta kuptojë Islamin, fenë, t'i paraqitet si ofertë Islami. E nëse njeriut nuk i ka ardhur si ofertë ose i ka ardhur oferta gabim, ose është rrit në një ambient që nuk ka marrë mesazhin e vërtetë të Islamit, po ka marrë një mesazh të gabuar për Islamin, etj, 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 këta njerëz sprovohen ditën e Kiametit. Ngjallen në vete dhe sprovohen ditën e Kiametit. Ju vjen një profet, ju flet për Zot, ata sikur janë në këtë botë do të jenë. Sikur janë në këtë botë, ju bëhet sikur janë në dynja. Ju vjen një profet, profet ju flet për Zotin, për besimin, me mrekulli e me të gjitha sikur me qenë këtu në këtë dynja. Sa për t'u ndarë puna e tyne se ku do të jetë fundi i tyre në xhenet apo në xhehenem. Anonim të lutem, kështu e ka nis pyetjen në fillim fare, sa këto kujtojnë se unë i nxjerr pyetjet. Trego ndonjë këshillë thotë për ato nëna vjehrra se di si nuse e kësaj familje jam në hall thotë po Zoti është i madh e janë lënë në dorë të Zotit po mirë elhamdulillah mbylle me kaq edhe vjehrra thotë gjithë ditën merret me mua thotë i thirr vajzat i thirr dhe vëllain e burrit dhe u tregon gjërat personale të miat dhe kur takohemi ne thotë me ata që ata na vijnë në shtëpi ato përsërisin gjërat e mia intime. Dhe me burrë kur jam në dhomë disa herë e kam zënë mbas dere duke dëgju fjalët që flasim ne. Unë po e bëj detyrën time për hatër të burrit, po kjo s'është e drejtë me mua arrin të tjerëve t'ua tregu sendet personale të shtëpisë të mia dhe jam shumë pozitë keqe. Në këtë rast i lejohet nuses të kërkojë me dalë në vete. Në këtë lloj rasti kur ka të bëjë me këtë, me këtë lloj monstrash, i lejohet që të kërkojë të dalin në shtëpi në vete. Që nga Ramazani o hoxhë, thotë më ka ardhur një dëshirë shumë e madhe për t'u mbuluar. Mashallah, shumë mirë. Dhe do të marr vendimin dhe u mbulova. Mirëpo kjo ka sjellë tension me prindërit e mi. Ata mendojnë se ky vendim vjen nga izolimi, pasi për momentin jam pa punë dhe po përgatitem të nis një kurs në qershor për të hapur një biznes timin. Më thonë që nuk është pjesë e traditës sonë të mbulohemi si arab dhe kjo më dhemb shumë. E po, të mbulohesh e të arrish kënaqësinë e Allahut, e të jesh kaq mirë ke Zoti, ti mos mendon se kjo do të kalojë me duartrokitje, ti mos mendon se njerëzit do të thonë bravo i qoftë, ua, bravo i qoftë. Sa e devotshme, sa e përkushtuar. Normale që do të sprovohesh. Ka thënë Zoti në Kur'an, Hasiben nasu en yutraku en yaqulu amanna wa hum la yuftanun. A mos vallë menduan njerëzit se do të thonë besuam dhe nuk do t'i vejnë në provë? Ti mendon se do të vendosësh hixhabin dhe ky brez që ka dalë nga komunizmi do të duartrokasi dhe do të thotë bravo të qoftë, vallahi nuk ndodh kurrë për Zotin. Përveç se janë njerëz me logjikë. Përveç se nëse janë njerëz me logjikë. Po qenë njerëz me logjikë thonë si të ndjehesh ti më mirë bija ime. E nëse janë njerëz të injektuar nga komunizmi, kanë këto muhabete siç po të bëjnë ty. Unë fal namaz prej Ramazanit dhe punoj që e kam orarin e punës të gjatë dhe jo çdo herë të njëjtë, kështu që nuk mund t'i fal vaktet ashtu siç duhet. Dhe kur vij në shtëpi i fal vaktet të cilat kanë kalu, pastaj të tjerat radhazi. Dhe se burri më ka thonë masi punoj edhe kam orar të gjatë nuk kam nevojë me i fal vaktet. Ky po, ky që e ka kokë. Të lutem na jep numrin e burrit tat që kur të kemi ndonjë pyetje për Islamin ta pyesim se ky që e ka Qeka i madh fare ky. Nuk lejohet që njeriu të neglizhojë kohët e namazit, absolutisht. Edhe nëse është në punë, edhe nëse është pa punë. S'lejohet, namazi duhet fal edhe nëse je në punë duhet me u fal. Nëse ndodh ndonjëherë që ik ndonjë namaz për një arsye apo tjetër, ok. Amo ta bësh rregull që sa herë në punë i fal ke shpia, thuj burrit ka thonë hoxha Ahmedi një tas llall me pak krip Edhe të bon mirë inshallah, edhe të vin mend inshallah. A është gjynah thotë të mbahet lepur në shtëpi? Jo, nuk është gjynah. Asnjë lloj gjynahu nuk është. Ata që thonë se është gjynah janë besytni, paganizma, janë s'kanë lidhje me fenë e Zotit. Goca më qan ndonjëherë në gjumë natën ose ditën dhe shumë njerëz më thonë që e rrafin, kështu ka thënë, rrafin, pra e godasin, meleqt, melajket, engjëjt, në gjumë. Ej, zoti më. Rrafin melajket në gjumë. Është rren, është mashtrim. Melajket nuk rrafin njeri. Xhint. Xhint mund të rrafin. Po unë mendoj se mund të jetë ndonjë mësysh që ka fëmija, mund të jetë ndonjë mësysh që ka fëmija, knoj Kur'an, knoj vojë të ullinit dhe lyje fëmin inshallah taala, një javë, dy javë dhe inshallah i largohet çdo gjë. A është e vërtetë që thuhet se nëse fëmija i parë është vajzë, do të thotë se Allahu e ka bekuar, se kështu thoshte një hoxhë, po ne që Zoti na ka dhënë fëmijën e parë djalë. S'ekziston kjo në Islam. Nuk ekziston në Islam që po qe fëmija i parë vajzë je i bekuar, s'ekziston çfarë lidhje ka? Ka lidhje me fenë e Zotit kjo punë. Mund të jetë djalë dhe je i bekuar, mund të jetë vajzë dhe je i dëshpëruar. Çfarë lidhje ka? Nuk ka lidhje gjinia e fëmijës. Gjinia e fëmijës është prej Zotit të Madh. Një afërmja ime ka 6 çuna dhe ajo ka bërë shumë sakrifica në jetë saqë nuk përshkruhet as në një libër. Mirëpo asnjëri prej tyre nuk është i hajrit, as nuk e ndihmojnë, edhe pse ata janë gati pothuajse shumë të thyer në moshë. Më i madhi i 6 fëmijëve është 45 vjeç dhe më i vogli 34 vjeç, akoma kërkojnë shërbim nga nëna. As nuk e respektojnë, janë harbut me sjellje, ofendojnë shumë rëndë dhe ajo është në një moshë kaq të madhe, kaq halle ka kaluar saqë nuk mund ta përshkruaj. Një nga çunat edhe falet, por e ka gojën shumë të pisët. Ty të ndjekin në rrjetet sociale, a mund të bësh një këshillë për këta? Vallai këta s'kan për të bo hajër. Sikur 340 vjeç me jetu këta e 500 vjet me jetu këta, këta s'kan për të bo hajër. Një fëmijë që nuk din rendin, pozitën që i ka fal Zoti prindit, pasha Zotin e madh nuk ka për të bo hajër, pasha Zotin e madh. Dhe këtu ne marrim një mësim të rëndësishëm. Cili është mësimi? Edukojini fëmijët me besimin në Zot. Po nuk i edukut me besimin në Zot, çdo gjë ka për të qenë interes dhe pazar. Ju shërbeve, kanë interes, kanë për të majtë me të mirë. Mbaroi interesi, s'ka mo shërbim, kanë për të gjujt. Kështu që gjëja më e mirë që duhet me bo me fëmijët tanë është t'i ushqejmë atyre dashurinë për Allahun, frikën prej Zotit, besimin në botën tjetër, xhenetin, xhehenemin. Ja. Ja rasti, gjashtë fëmijë, asnjë s'do me ditë për nonë dhe për babë. Që mos e bofshin pikën e hajrit, mos e bofshin. S'u vjen zor, s'u vjen turp. E kam vjehrrën në shtëpi dhe sa herë që i përgatis ushqim burrit tim nuk ka qejf, xhelozon pse burri e pëlqen shumë ushqimin tim. Ka dëshirë vetëm ajo të gatuaj, s'më lë as të afrohem. E smur. E smur. Ti mos e prish terezinë fare, ti vazhdo historinë tate. Çohu herët mbaroj të gjitha lej gati. Kur çohet ajo nga ora 8, 9, selam alejkum, alejkum selam. Të smur, njerëz smur, vallaj bilaj, për zotin. Para disa vitesh kam futur lek në bankë, por s'e kam ditë se ka përqindje. Tani dua t'i marr, por dua ta di çfarë duhet të bëj me lekët e përqindjes. Merri lekët e përqindjes, edhe këto lekë futen në diçka që është interes i përgjithshëm. Për banjo xhamie, për mure, le të themi, rrethuese të xhamiave, për oborre xhamiash aty ku ka lule për shembull ose bar, për rrugë, për ura, për puseta, pra për interesa të përgjithshme. Edhe nuk shkojnë këto lekë në shtëpi, pra nuk bën me u ushqy me këto lekë. Edhe çfarë ka kalu, ka kalu. A mund t'i japësh mes'h çorapeve që janë pak të lagëta pasi ishin të lagura më herët? Nuk është kusht që të jenë të thata çorapet apo mestet kur ju jepet mesti. Edhe nëse janë të lagura mund t'u jepet mest, nuk ka asnjë lloj problemi. Unë dhe prindërit e mi jetojmë me gjyshërit dhe mami kujdeset për ta, por ata nuk e vlerësojnë dhe vetëm e shajnë dhe e ofendojnë. Dhe i kanë thënë që meqë falesh, dil nga shtëpia. Por mami nuk ka dashur të na përçajë si familje dhe ka duruar për hir të Zotit. Sa herë që ata flasin mamit fjalë shumë të rënda, unë i kundërshtoj. Dhe mami po më thotë se kam shumë gjynah ta bëj këtë pasi gjyshit janë bekim në shtëpi. Dhe Islami na mëson ta duam. Mashallah çfarë nusje. Mashallah Zoti e rujt nonën tuaj siç e ka flori. A e kupton ti apo jo? Edhe e trajtojnë në këtë formë dhe kjo ju thotë fëmijëve jo mos i kundërshtoni prindrit, gjyshin dhe gjyshin se janë bekim në shtëpi. Mos hyni në gjynah. Kjo është ky lloj modeli nusesh është specie në zhdukje. S'ekziston. Vallaj bilaj. Edhe ajo Për durimin që ka dhe për këto fjalë që thotë, Zoti i Madh ka për t'ia kompensuar kafshërinë e tyre, ka për t'ia kompensu Zoti kush e di se si më së miri, vallai bilai për Zotin. A e kam haram thotë t'ju mbaj mëri gjyshit dhe gjyshes që e trajtojnë nënën time në këtë formë? Apo të duroj kundrejt gjithë ofendimeve që ato bëjnë mamit tim. Ti bëj çfarë thotë mami jot. Mami jot e di më së miri këtë gjënë. Përderisa mami thotë bëj durim, ti bëj durim. Edhe kështu po ta them me fjalë, mam si mami jot nuk ka në botë. Vallai bilai për Zotin. Për Zotin, mashallah, Zoti e rujt edhe e bekoftë. Hoxhë kam ra në hall të madh thotë pasha Allahun më ka ra ters gruaja sepse më ka parë në ëndërr duke shikuar një vajzë tjetër dhe po më akuzon për tradhti se thotë ëndrra është fakt dhe argument. Ja, nusja tjetër e e, e kundërta asaj të parës, njeri i çmend. S'ka këto nuk ka spital Pesë që i merr përsipër, vallai bilai. Nuk, edhe pesa këtë lloj femre nuk e merr dot përsipër. Thotë sorry, çojeni diku me fjalë se është nuk bëhet. Më ka marrë gruaja ters thotë se më ka pa ëndërr duke shiku një duke shiku. Po ta kishte pa gruaja duke bo naj gjo me naj gru tjetër. E kishte e kishte vra. Këta janë njerëz me skizofreni quhet, skizofreni e fshehur. Këta vetëm ilaçi ose gjilpëra e kalit ose gjilpëra e elefantit i bjerë në terezi. Për Zotin, duhen lidh, çu me polici atje në spitale dhe duhen shingiro, shu, si quhet, shiring, shi, shiringos. Për Zotin, janë të rrezikshëm valla. Për Zotin, po me e pa burrin kjo në ëndërr të bën një gjë tjetër. Iku burri, ra dëshmor. I Zotin, mo, la ilaha illallah. Si duhet veprojmë nëse në një rast ose në rrugë ose diku tjetër në një ambient publik gjejmë një orë dhe ajo ka shumë kohë aty. Lëre aty, ç'po duhet. Pa nuk po bërtet ajo ora aty, më merrni, mos më lini këtu. Sepse ajo ora është dy llojesh. Orë që ka një vlerë të madhe, duhet të rrish një vit aty duke vu njoftim. Këtu është gjetë një send me rëndësi ose një orë që ka vlerë, kush e ka humbur të kontaktojë. Dhe ai duhet të kontaktojë thotë, është orë kështu, me rryp kështu, e kështu e te, po ta thotë me cilësitë, ja jep. Nëse kalon viti dhe nuk nuk prezanton, nuk nuk thot dikush diçka, nuk kërkon dikush, atëherë mund ta mbajsh për vete. E nëse orë është orë që nuk ka ndonjë vlerë të madhe, atëherë mund ta mbajsh qysh nga fillimi nuk ka problem. A është e vërtetë kjo që kam lexuar në një faqe islame që thotë, Imam Gazaliu është parë në ëndërr mbas vdekjes dhe u pyet, Cili veprim të çoi në faljen e Zotit? Ai tha, I dhashë ujë një mize të etur. O Zot, o Zot. Këta nuk ka kush i arreston për Zotin. Nuk. Është parë imam, thot Gazaliu në ëndërr dhe e kanë pyet, për çfarë të fali Zoti? Tha i kam dhënë tha ujë një mize të hajde merre mend dikush do të jetë miza që ka etje. Kupton ti apo jo? Edhe si i ka dhënë ujë mizës vëlla? Si i jepet ujë mizës? Ë? E ka pa një mizë të etur që i merreshin mend, ka marrë një tapë me ujë dhe ka ardhur, po dëgjon këta. Këta nuk ka kush i arreston dhe këto faqe nuk ka kush i mbyll. Kjo është ofendim për inteligjencën njerëzore, është është ofendim i madh kjo, kupton? Është ofendim i rëndë shumë. Thotë pse e fali Zoti Imam Gazalin thotë se i ka dhënë Imam Gazaliu nuk ka lënë shkencë prej shkencave të Islamit pa bo libër. Në fikh, në usul, në akide, në hadith, o Zot i madh. Të gjitha këto s'kan s'e ka fal Zoti për Ihya Ulumuddin për shembull, as për El Mustasfa, as për librat që ka bërë Imam Gazaliu që janë libra famoz, nga librat më të rëndësishëm në bibliotekën e Islamit, të gjitha shumëzim zero. Po për çfarë? I ka dhënë ujë një mize të, të, të etur. Nejse, kjo do të jetë një shembull që këto faqe me të tilla me të tilla gomarlliqe t'i hiqni nga nga jeta juaj e ndjekjes, le të themi në rrjetet sociale. Thash pra, jo vetëm fetarisht është e dobët, po edhe për mendjen, logjikën, për inteligjencën është është e turpshme që njerëzit të besojnë broçkulla të tilla. Dëgjova nga një motër muslimane që tha kur blejmë rroba të përdorura duhen larë 7 herë para se të vishen. Mirë që s'paska dhonë edhe një herë me dhe. Jo çdo njeri që flet në emër të fesë do të thotë se ja qëllon. Edhe kjo motra muslimane mund të jetë nga pjesa e popullit dhe e masave që flasin në ajër. S'është e shkrujt më askund. Madje një rrobë, në qoftë se është e pastër, mund ta veshësh pa e larë fare. Përveç se nëse, nëse sheh tek ajo njolla apo ka aromë apo diçka, okay. Do ti. Ama në qoftë se s'ka njollë, në qoftë se s'ka aromë, dhe është edhe pse është e përdorur, mund ta veshësh, nuk ka asnjë lloj problemi fetarisht. Një ditë u aksidentua vjehrri im dhe të nesërmen burri im. Vjehrra ime ka marrë një pulë të zezë dhe e theri në mes të një kryqëzimi dhe e la kokën e pulës ta shtypin makinat në rrugë. Dhe më tha që kështu i kanë thënë. Të lutem, çfarë lidhje ka kjo me aksidentin që patën dhe çfarë duhet realisht të bëhet në tilla raste? Larg budallenjve, në tilla raste me u largu sa më shumë prej budallenjve. Se ça lidhje ka therja e pulës kur dikush ka bo aksident vetëm këta e dinë se me fe me zot ska lidhje shif tani duhet ther pulë e zezë nji ther në kryqëzim dy të hidhet koka në rrugë që ta shtypin makinat tre do thonë tre çmenduri njëra mas tjetrës çmenduri në kub Jo çmenduri në katror, po çmenduri në kub. Pula duhet të jetë e zezë, çmenduria e parë. Duhet therë ke semafori, çmenduria e dytë. Duhet të hedh në rrugë që ta shkelin rrotat e makinave, çmenduria e tretë. Sabër, duhet me bo sabër. Çfarë duhet me bo në tilla raste? Duhet falënderu Zotin. Duhet ardhë në xhami, me u fal, me u lut, me u çu natën, me falënderu Allahun që kanë pshtu njerëzit nga aksidenti. Jo me therë pula o të faltë Allahu të faltë Zoti i madh. Masi të vdes familjari babai thotë se nuk duhet me lanë shpinë pa njerëz 40 ditë. Mirëpo ne jemi në gurbet. S'ka lidhje kjo punë fare. Nuk ka lidhje kjo punë fare hiç. Nuk i njeh Islami këto besytni. Në një faqe gjetëm A ta më shife këtë si qeka e bukur kjo. Faqja e paska emrin Bilal Pik. Po jo Bilali jonë, jo. Bilal Pik, jo Bilal Habibi. Shife? A duket aty te kamera? Ha? Thotë, në çdo shegë patjetër gjendet një pikë nga uji i xhenetit. Muhamedi alejhi selam. A ju ardhtë Zoti hakut juve që shpiftni në emër të Muhamedit alejhi salatu selam. Mos e bofshi hajrin o Zoti i madh. Ju që shpiftni hadithe dhe shpikni hadithe, kurrë mos bofshi hajër, as në këtë botë as në botën tjetër. Në çdo shegë, patjetër gjendet një pikë ujë xheneti. Ky do të ketë qenë ai tregtar shegësh, që t'i ecin shegët, tak ka futi hadith. E i Zoti, më, la ilaha illallah. A është normale që një rukjexhi, kur i thash të më lej një takim për rukje, të tregon hala pa shku sa kushton seanca e parë? Po më mirë që të trego se maro punë ti, thotë ai paguj 500 e të kthehet xhini prapë, të vjerë të fikët. Kështu që më mirë ngjoje çfarë thotë. Po qe një çmim i arsyeshëm që ti e përballon, shko. Po qe një çmim stratosfer, thuj mba Allah, po s'vi. Shumë mirë, ky që ta thotë përpara që e ka mashallah. Ky që ta thotë përpara është mashallah. Po është ajo sëmundja e shqiptarit pa që si merr lek. A merr lek. Kam një rast ku toka në vitin 95-96 është zënë nga vllai i mamit, i madhi dhe nga gjyshja, thjesht është zënë, nuk është e paguar nga ata. E zunë tokën për mamin, që mami im të bënte shpinë aty me ata. Pastaj mami me babin e kanë paguar këtë tokë. Pra është paguar nga mami dhe babi. Tani mami dhe babi kanë vendosur që këtë tokë t'ia japin firmës e të marrim apartamente. Gjyshja dhe daja thonë se është toka që ne e zumë dhe neve duhet na jap shpi nga ato apartamente që do të merrni ju. Mos ua varni hiç. Vazhdoni historinë tuaj, hidhni firmën me firmën, maroni punët. Edhe atyne jipuni karamele. Kur të vi daja me gjyshen ke shpia, për t'ju uruar për apartamentet dhe për garazhdet, jipini karamele, mushjeni xhepat me karamele dhe me llokuma. Këta s'janë vëlla, nuk janë, nuk nuk klasifikohen ke njerëzit. Kjo lloj sjelljesh të nxjerr nga njerëzilliku. Kam një pyetje, a mund katër synetet t'i fal veç dy nëse s'mundi, nëse jam i smur? Po, s'ka asnjë lloj problemi. Po mund t'i falësh dhe ul, mund edhe mos t'i falësh fare, e Zoti ta jep sevapin sikur i ke fal. Para pak ditësh një grua është varrosur pa praninë e një hoxhe. Familjarët tani duan të bëjnë diçka për këtë, si duhet veprojnë? Duhet marrin një hoxhë ta çojnë ke varri që t'i fali xhenazën. Dhe kjo ndodh subhanallah. Po pse s'e bo ti thash njoni u hutum tha. Na iku prej mendsh. Subhanallah. Gjëja më e rëndësishme në jetë është që i vdekuri të përcillet me lutje, me dua. Hajr, inshallah, e rëndësishme, kështu veprohet. Alhamdulillah. Ehdikum muslim. Desha me të pyet ne që i bashkum akshamin dhe jacin edhe pse kur ra shi. A duhet ta përsërisim jacin? Jo. Përderisa imami i bashkon, imami mund t'i bashkojë edhe pa shi fare. Kështu e shef të arsyeshme imami. S'ka të drejtë askush ta ngrejë zërin apo të kundërshtojë apo të thotë diçka. Abdullah ibn Abbasi radhiyallahu anhu ka thënë, i ka bashkuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam namazet në Medine pa shi dhe pa sëmundje. Kështu që nëse imami e sheh të arsyeshme me i bashku, i bashkon edhe nëse nuk ka shi. Dhe se xhemati duhet bindet. Kush e ka medhhebin që s'është kjo gjëja ok, largohet pa bërë zhurmë. Ose falet me nijetin e nafiles. Lidhet me xhematin që mos shkaktohet fitne, lidhet me nijetin e nafiles, pra bën sikur është duke fal nafile, ai nijetin e ka për nafile, amo nuk bën dallim me xhematin dhe nuk shkakton trazi. Në disa xhamia në Kosovë dhe në Maqedoni thirret ezani me CD apo me YouTube. E lëshojnë në kohën e namazit. Normalisht që kjo është gabim. Dhe se ezani duhet thirr nga një njeri. Pejgamberi alejhi selam ka thënë, nëse muezini thotë Allahu Ekber, Allahu Ekber, thuni Allahu Ekber, Allahu Ekber. Jo CD-ja apo YouTube-i apo ora. Nëse muezini, pra është dikush që e thret ezanin. Është gabim. Kjo nuk duhet të ndodhi. A është gjynah të hedhim plehra natën sepse kështu na thonë gratë e lagjes? Jo, nuk është gjynah, thjesht bëj bismillah edhe kaq. S'është gjynah fare, s'ka lidhje. Gratë e lagjes vazhdojnë emisionin e tyre të llalltit me pak kripë. Gjyshi im ka ndruar jetë që dy javë dhe dheu i vorrit ju ka shembur, a do të thotë kjo diçka? Asgjë s'do të thotë, gjëra që ndodhin janë, nuk ka asnjë lloj. Gjëra që ndodhin nuk do të thotë kjo që keq, mirë, po ndëshkohet, po shpërblehet, nuk ka lidhje fare. Gjëra që ndodhin janë. Gjëra që ndodhin, rregullojeni varrin, shkojeni rregullojeni. Baba jem, pra baba im, e ka ëndërr me shku në haxh, po nuk po janë mundësitë me e qu, me e çu. Unë jam e martume dhe familja e burrit elhamdulillah kushtet janë shumë të mira dhe punoj dhe e kam rrogën teme, pra rrogën time. Po ashtu dhe motra jeton jashtë dhe ajo punon. A kemi gjynah dhe a ju pranohet haxhi me ja bo ne paret pa dijeninë e burrave tonë? Nuk keni gjynah inshallah. Bojeni haxhin edhe për mamin edhe për babin, Zoti ju shpërbleftë. Jam një grua me një fëmijë, dua t'ju bëj një pyetje. Im shoq fal 5 vakte shkon non stop në xhami nga ora 3 e drekës deri në orën 9 të darkës. E ke sa me një xhami në një tjetër. Mu më vjen mirë që ai falet dhe shkon në xhami, por ai u bë kohë që nuk punon dhe ngeli tu më thonë që kur ta ketë shkrujt Allahu. A është e drejtë se ai u bo tani afërsisht dy vjet pa punë dhe ngela vetëm unë duke punuar me mbajt familjen. Të ishte Omeri i gjallë, këtë burrin tat e fuste në burg. Mos them i bëjte ndonjë gjë tjetër. Mos them i bëjte ndonjë gjë tjetër, po të ishte Omeri i gjallë, këtë burrin tat e rrahte në burg. E 3 vjet. Minimalisht. E kjo është tamam thënia e poetit, pika që s'ju bie se nga gratë rrojnë, ja. Pika që s'ju bie se nga gratë rrojnë. Burrat nën hije lozin kuvendojnë, pika që s'ju bie se nga gratë rrojnë. Ja një shembull këtu. Ky tipi për mendimin tim duhet këshillu, duhet denoncu një herë ke hoxhallarët. Kush kanë me u fal ky për shembull? Ke hoxhë Ahmedi, ke Ahmedi tjetër, ke Bilali, ke filani fisteku. Thuhet është filani, edhe vallai po e pashë këtu në xhami, po nuk e po nuk i fola, po nuk e këshillova, burri më i keq qofsha në botë, vallai bilai, për Zotin. Po s'e kuptoj pasha Allahun, pasha Allahun, unë nuk e kuptoj këtë lloj sjellje. Këtë lloj edukate dhe këtë lloj sjellje që me çdo gjë mund të ketë lidhje përveç se me Islamin, me fenë e Zotit, unë nuk e kuptoj. Pra një burrë në imazh thotë kur ta ketë shkrujt Allahu dhe shko tu u fal dhe gruaja punon ma shpinë pasha Allahun ky vetëm burrë nuk është pasha Allahun pasha Allahun që s'ka zot tjetër përveç tij ky vetëm burrë nuk është mund të jetë mashkull Mund të jetë mashkull, në gjini. Po ky nuk është burrë, pasha Allahun, për Zotin e Madh, vetëm burrë nuk është ky. Ishalla kjo motra që ka bo pyetjen, të na japi numrin e tij të celularit. Të merremi çik vesh me të inshallah. Jam fejuar para 6 muajsh, para 3 ditësh më ka vdekur gjyshja. Ditën e xhenazës shtruam bukë për personat e pranishëm duke përfshirë dhe familjen e burrit tim. Sipas zakoneve të qytetit tim thonë që krushqit e rinj s'duhet të hanë drekën e parë të xhenazës se sjell fat të keq, po ik larg budallenjve pash Zotin. Ik se na mytën për Zotin e madh, po ik pash Zotin. Largohuni prej budallenjve se ju u ja bëjnë jetën të vështirë. Në një faqe islame kemi lexuar, Profeti Daud alejhi selam e recitonte Zeburin me zërin e tij të bukur dhe nga ndikimi i tij i thellë, zakonisht 400 njerëz ndronin jetë duke e dëgjuar. Po, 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 po. Bo, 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 çfarë bëhet vëllai? Profet që i ka pas dhonë Zoti melodi në lexim që s'e ka pas njeri në botë. Zërin dhe melodinë e Daudit alayhis salam. Vend për thonë 400 veta kur e ngjojshin pranonin Islamin, boheshin muslimon, thot 400 veta vdiqshin. Këto janë faqe që duhen arrestuar pronarët e tyre. Majni mend këto faqe o vëllezër dhe motra dhe shpërndajeni këtë lajm që unë sapo e thash, që janë faqe të cilat abuzojnë dhe mashtrojnë dhe s'kanë lidhje me fenë e Zotit. Pash Zotin ruajeni veten dhe ruajeni familjet tuaja nga këto lloj faqesh. Hoxhë i nderuar unë jam pagëzuar pa dëshirën time se nuk e dija se çfarë është pagëzimi jam shumë i pendum kur e mora vesh se pagëzimi do të thotë ndrim feje mos e vrit mendjen fare përderisa s'e ke bo me dëshirën tate përderisa s'e ke di se çfarë po ndodh stresi zero la ilaha illallah muhammed rasulullah dhe je ok mos e vrit mendjen fare je ok. Vjehrrës time i ka ndruar jetë i biri pra kunati im, një komshie i ka thënë ndaj zjarr dhe hidhi djalë se vjen shpirti atij në orën 4 masdite e ikën në orën 2 të natës. Ça janë këta më për zotin, ta Vjen shpirti i tij, thotë, në orën 4 masdite dhe ikën 2 të natës. Për, për këtë arsye thotë ndizi zjarr edhe hidh gjalp ke zjarri. Se i zoti më për zotin. S'ka. Ha? Problemi është që nga i morin, vëlla, nga i kanë gjetë këto gjona, nga i kanë ardhur. Subhanallah. Vallai për t'u habit për Zotin. Nejse kjo nuk ekziston, kjo është tamam për atë shprehjen larg budallejve. Thotë në lidhje me zekatin, pyetja tjetër, nëse unë kam pas 10.000 euro dhe kam dhënë zekatin, tani kur vjen viti tjetër dhe është prapa i 10.000 eurosh, a duhet të jap zekat? Po, duhet të jap zekat. Zekati është për vlerën që e ka zënë viti të paprekur. Pra nëse ti ke dhënë zekat këtë vit, po është e njëjta shumë vitin tjetër, duhet me dhonë. Derisa është në kufirin në kufirin e zekatit. A nëse zbret nga kufiri i zekatit, për shembull, zekati këtë vit, për shembull, le të themi ishte 9000 euro. Dhe unë i dhash 2.5 përqindshin. Dhe zekati vitin tjetër është prap 9000 euro, po këtë, tani kjo ka ngel 8000 e sa i bjerë. Atëherë jo, s'e ke për obligim. Ama në qoftë se bëhet prap 9000, edhe thjesht rri 9000, obligohesh. Për shembull, ka pas 20000 euro ai, ka dhënë zekatin, për shembull 500.000 lekë, 500.000 euro, 500 euro. Pra ka pas 20000 euro dhe ka dhënë zekatin 500 euro, ose ka pas 20 milion lekë dhe ka dhënë zekatin 500.000 500.000 lekë të vjetra. Mirëpo në një në 19 milionë e gjys obligohet zekati, obligohet. Në 19500 euro obligohet zekati, obligohet. S'ka lidhje edhe pse është e njëjta shifër. A si agjërohen ditët e mbetura për sa i përket datës edhe orës? Merr një kalendar të zakonshëm edhe ec me kalendarin e zakonshëm. Do me agjëru nesër Ramazanin ti? Nesër. Hajde ta shohim për nesër. Kalendari i zakonshëm thotë Sabahu në 3:38 minuta. Domethënë deri në 3:38 mund të hajsh. Akshami thot kalendari për nesër mbrëma 19:49. Pra ti mund të hajsh deri në orën 3:38 dhe duhet ta çelësh në orën 19:49. Këtë duhet ta bësh me çdo ditë agjërimi që do të agjërosh, jo vetëm në Ramazanit, po edhe të hënat dhe të enjtet, ose i ditë po i ditë jo, kështu veprohet. Ecet me kalendarin e zakonshëm. Motra ime ka dy fëmijë, një vajzë dhe një djalë. Motra ime ka një shtëpi trekatëshe dhe ka dy dyqane. Vajza ka mbaruar shkollën e lartë, djali nuk deshi të mbaronte shkollën e lartë edhe pse motra ime e luti shumë. Djali thotë se gjithë pasuria që kanë prindërit i takon atij. Meqenëse unë thotë do të mbaj prindërit kur të plaken. Dhe meqenëse ai nuk e mbaroi universitetin, ndërsa motra meqë ka mbaruar shkollën, nuk i takon asgjë. Me fe si ndahet kjo pasuri hoxhë i nderuar. Ky djali që e ka Stagfirullah se s'du me fol. E rëndësishme ky ky çuni nuk ka të drejtë. Nuk ka të drejtë, po pasuria do të ndahet siç thotë feja e Zotit. Feja e Zotit thotë gjithë pasuria që lejnë prindërit ndahet në këtë rast i çun dhe i gocë në tre pjesë. Dy pjesë i merr çuni dhe një pjesë e merr goca. Ndërsa ky çuni të ketë turp për veten e vet që flet në këtë gjuhë. Thotë motra meqë ka mbaru shkollën s'i takon asgjë, se unë do të maj prindërit. Ça je duke bo ti që duke majt prindërit je tu bo naj heroizëm, je tu bo naj punë të madhe. Subhanallah. Domethënë, tamam ajo shprehja është prish bota, vallaj bilaj, për Zotin, është prish bota. Është prish bota, vallaj bilaj, për Zotin. Të pyes diçka, thojte të vdekurit ku vihen mbasi vdes se po bën disa herë që gjyshi ka vdekur dhe gjyshja thotë që duhet t'i groposim në mur që mos t'iki kismeti prej shpisë. O Zot, o Zot, la ilaha illallah. Ça thonë këto mor vlla? Thojte të vdekurit me i fut n'mur që mos t'iki marsia. Çfarë bëhet shumë vlla? S'ka lidhje kjo mor pasha Zotin, kjo nuk ka lidhje me fe, me islam e me besim. Këto janë besytni, këto janë, këto janë. Ore dhe logjikë nuk ka kjo mor burrë, për Zotin e madh logjikë. Thonjtë të vdekurit në mur. Nuk e di, për Zotin nuk e di. Selamu alejkum o habibi a je mirë si je si të kam Desha me të pytën për këtë teravijet që pi falmi të në xhami Ke xhamiet ku jom kon unë te turqit shumicën tjera ka s'jom kon për teravi te turqit te shqiptarët tash e kena tonën shqiptarëve dhe ma çdo 4 rekatshi bojnë tre salavat Allahumme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed ose knojnë atë Allahumme salli ala Sejdina Pe di për çka kam fjalën? A është kjo në traditë islame, a duhet me bo, me vepru apo jo? Qëto deshta me ditë. Selam. Kjo qeka pyetje e vjetër me sa duket. Jo, nuk është prej synetit kjo gjë, është prej bidateve. Ka mbet, meqë do të bëshin pushim mes teravive, mes rekatëve, i futshin një salavat edhe merrshin çik forcë dhe fuqi. Po nuk ka argument për këtë gjë, nuk ka argument për këtë gjë, është prej bidateve. Kam 3 vite e fejuar dhe vjerra me kunatën s'më kanë dashur kurrë. Unë jam katolike dhe vjerra më thotë mbaj Ramazan për më thotë se ti mban Ramazan për t'u dobësuar, siç mban dhe kunata. Çdo ditë i flasim burrit tim se si e si ai të heqi dorë nga unë. Mirëpo ai ka vazhduar të më thotë duhet të dëgjosh nënën time, motrën time dhe vëllain tim. Ça të them unë? Ty, Zoti të udhëzoftë, inshallah pranon Islamin për veten tate, s'ka lidhje me këtë, kurse mu nuk më duket aspak interesante dhe e logjikshme që çuni t'i thotë nuses dëgjo, duhet të dëgjosh nonën, duhet të dëgjosh motrën dhe vëllain tim. Për mendimin tim, kjo nuk është aspak normale me Islam. S'ka lidhje kjo me fenë e Zotit. Pra ky njeri ka dobësi në karakter. Ose ka njerëz që gjoja traditën familjare i japin përparësi se kështu e do tradita nonës, vllait, mot. Po prit valla se kjo goca është martu me ty. Pastaj ti nuk mund ta akuzosh tjetrën që e mban agjërimin për të dobësu ti. Kjo, njohësja e të fshehtave, zbuluesja e zemrave. Hajr inshallah, Zoti ta lehtësoftë, nuk di çfarë me të thonë. Po prano Islamin për veten tate, mos e vrit mendjen për tjerat. A e prish agjërimin adalati poshtë gjuhës për tensionin? E kemi thonë këtë gjatë Ramazanit që nuk e prish agjërimin. Sepse edhe pse hyn diçka në trup, nuk hyn nga rrugët e të ushqyerit, nuk hyn nga rrugët e të ushqyerit. Për të qenë mishi hallall, përveç prerjes me bismillah dhe drejtimin nga kibla, a duhet që personi të fali pesë vakte apo ndonjë namaz, apo mjafton agjërimi? Që mishi të jetë hallall, kafsha një herë duhet të jetë hallall, kushti i parë. Kushti i dytë, personi që e ther duhet të jetë musliman, ose i krishterë, ose hebre. Kushti i tretë, të theret me kuptimin e thikës që të derdhet gjaku. Kushti i katërt, të prehet prihet ezofagu, gabzherri, venat. Dhe e pesta, që tek disa dijetarë është kusht, tek disa jo, thënia Bismillah. Thënia Bismillah. Dikush e ka kusht dhe dikush thotë është synet. Kështu që kjo është s'ka lidhje 5 1 apo Ramazan. Personi që e ther duhet të jetë musliman. Ky është kushti. Personi që e ther duhet të jetë musliman. A mund ta jap zekatin e pasurisë më përpara se viti i kaluar? Po, lejohet, nuk ka asnjë lloj problemi. Pra për shembull, dikush e ka dhënë zekatin në fund të Ramazanit. Mirëpo këtë vit në fillim të Ramazanit është një situatë, është një gjë që duhet me e shpejtu zekatin, nuk ka problem. Po cili është viti tani? Viti është ky që dhamë simjet, 5 Ramazani, apo 25-sha që unë kam datë të zekatit tim, 25-sha. Ti thjesht e ke dhënë para kohe, ama data e vërtetë është 25. Data e vërtetë është 25. Anestezia a e prish agjërimin? Jo, nuk e prish agjërimin. A pas a, anestezia tek stomatologu thotë, a e prish agjërimin? Nuk e prish agjërimin. A është e lejuar që t'i fal dy synet e sabahut për Muhamedin alayhis salam? Jo vallai se del prej feje. Bën shirk. Dy synetet falen për Allahun. Edhe pse themi ne synet, pra traditë profetike, domethënë se këto dy synet bëhen për Allahun. Thjesht burimi i informacionit na ka ardhur nga pejgamberi alayhis salam, jo si e detyruar. Fjala synet do të thotë burimi i informacionit na ka ardhur nga pejgamberi alayhis salam, jo si diçka e detyruar. Po ky është adhurim që kushtohet Allahut. Se ndoshta kujt dikush kujton farzet i kushtohen Allahut, synetet Muhamedit. Jo mer zotni. Farzet i kushtohen Allahut, synetet i kushtohen Allahut, nafilet, namazet vullnetare, çdo gjë i kushtohet Allahut. Ku ka, po ja kushtove Muhamedit alayhis salam fiasko, fishek nga Islami. Del. A lejohet të zbukurohet shtëpia me rastin e bajrameve? Po si jo, lejohet, nuk ka asnjë lloj problemi fetarisht. Jam një djalosh i ri 20 vjeçar, jam besimtar musliman dhe jam i informuar për Islamin pak. Kam filluar të praktikoj namazin, por e kam vështirë të përqendrohem në namaz. Jetoj në Gjermani, por shoqëria që me të cilët bashkëjetoj nuk janë musliman. Po më thonë leje namazin se bën shumë gabime kur falesh. Këta që janë dijetarë të mëdhenj, këta të kuptohen edhe kur bën gabime në namaz apo jo. Kështu që mos e vrit mendjen, vazhdo vlla, avash avash, avash avash. Mundohu të gjesh shoqëri tjetër, të frekuentosh xhamiat atje në Gjermani. A e dini ju që numri i xhamiave në Gjermani është më i madh se numri i xhamiave në gjithë Ballkanin? Pra, po të bashkojsh Malin e Zi, Kosovën, Maqedoninë e Veriut, Shqipërinë, Preshevën, Bosnjën, t'i mbledhësh gjitha xhamiat, në Gjermani është numri më i madh i xhamiave. Kështu që gjej xhami vlla, lidhu me shoqëri islame, muslimanësh, dhe këtyre shokëve thuj keni të drejtë. Po ti mos e prish terezinë vazhdon atë tëndën. Mua prindërit më kanë bërë lanet sepse kam zgjedhur për bashkëshort një burrë të një race tjetër. Ne kemi një familje të rregullt, të dy jemi besimtarë dhe agjërues. Po ndjehem shumë siklet prej prindërve të mi. Kam kërkuar shumë herë të takohemi, të pajtohemi, por nuk duan. Hajër inshallah. ÇKÇ, ça ka ik ka ik. Zoti të dhëntë lumturi e i pafsh hajrin. Ky lanetllik apo mallkim që bëjnë prindërit se je martu me njeri me rracë tjetër nuk të zën. Në qafën time e marrin përgjegjësinë ke Zoti. Xhahilijet. Nëse dikush është me kolit dhe ka gjak derdhje, a pranohet agjërimi? S'ka lidhje, agjërimi është i saktë, nuk ka lidhje, agjërimi është i saktë. E di shumë mirë që mishi i derrit në Islam është i ndaluar. A lejohet që ta përgatisim për dikë tjetër? Jo, nuk lejohet. Përderisa neve na është ndaluar, nuk mund ta shërbejmë për të tjerët. A lejohet vendosja e basteve për gara me kuaj se kështu e kemi kuptuar një ditë nga pyetje përgjigjet tek ti? Lejohet vendosja e basteve në garat me kuaj nëse janë kuajt e tua ato që garojnë me kuaj të tjerë. Jo kur garojnë kuajt e botës edhe ti ven baste. Ai quhet bixhoz, është haram. Ama në qoftë se janë kuajt e tua dhe ti fut në garë me kuaj të tjerë, lejohet vendosësh bast. Po kështu edhe në rastin e e, shti, e shigjetave, shënjestrave etj etj. Ka tolerancë sepse kjo është për mision. A janë hallall guzat? A e dini ça janë guzat? Kush është nga Pogradeci këtu? Kemi ndonjë nga Pogradeci? Ça janë guzat? S'e di? Janë ato shpendët, zogjtë e liqenit, quhen guza. Si rosat, jo, rosat janë tjetër. Ë, ndoshta, e rëndësishme, hallall janë, qoftë se përfshihen në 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 therjen apo në gjuetinë e vërtetë, janë hallall, pra si si shpend, shpend, janë shpend hallall, janë hallall. Djali kushëri është 5 muaj dhe unë po i them për ta bërë synet, mirëpo më thonë se është i vogël. S'ka lidhje, nuk ka lidhje. Synetlliku mund të bëhet 7 ditësh dhe kjo është më e mira, po mund të bëhet edhe më vonë. Nuk ka asnjë lloj problemi fetarisht, nuk ka problem. Si ta shohin familjen, nuk ka problem. E kam djalin një vjeç dhe ai han katër vakte ushqim, po unë akoma i jap gji. Sepse e ndihmon për dhëmbët. S'ka problem. Nuk ka lidhje. Me fe mund të japsh gji edhe 5 vjeç. Puna është a i bën dobi. Ai që i bën dobi është derisa të mësohet fëmija me hangër, kur mësohet me hangër ti të han katër vakte, Allahu di më së miri, a bën më dobi qumështi i nanës apo jo. Po, si gjykim islam lejohet. Me datën ja thot Bete. A lejohet në islam të hiqen nishanet? Lejohet, por mirë është që t'i bëhet një biopsi përpara, këshilla ime, nga një përvojë që kam me një ish shokun tim të shkollës, ja kanë hequr, pastaj ju kthy në kancer. Dhe nuk zgjati më shumë se 2 muaj vdiq. Pra nëse është ndonjë nishan që specialistët thonë që duhet bërë duhet bërë ndonjë biopsi apo diçka, mirë është që të shifet, se mos është ndonjë gjë që mund ta dëmtojë njeriun më shumë. Keni dëgjuar besoj për këtë rastin e fëmijës Dragua, cili cili është opinioni për të? E para ka një proverb që thotë ithbit el-arsh thumma nkush. Sille fronin, pastaj fillo edhe gdhende. Pra ti nuk mund të gdhendësh në ajër. Pra duhet vërtetuar. Duhet vërtetuar. E para, e dyta, nuk ka shumë legjenda urbane rreth këtyre fëmijëve Draguaj, apo me flatra, apo pa e pa dikush vdes, e muhabete, jo po luftojnë kulçedrat, apo kur bie shi ikshin qiell, muhabete, filma fantastiko shkencor. të prodhuara në kohën kur ishin bardhezi gjërat. Kështu që këto gjëra nuk ekzistojnë, po nëse ndodh ndonjë rast, ku di unë, probleme xhindsh, probleme xhindsh, probleme xhindësh, sepse njeriu ka strukturë, ka ka mënyrë se si zhvillohet trupi i tij, jeta e tij e gjithçka. Këto përjashtimet ose janë mutacione, ose janë mutacione, ose janë muhabete xhindësh. Burri më thotë, ti je martu me mu, s'ka mo të kujdesesh për nënën dhe babain tënd. A është e vërtetë se tash vetëm burri më shtin xhenet e jo nëna dhe baba? Jo, ky është burrë mashtrus, manipulator. Ky burrë manipulon me argumentat e fesë. Ti duhet të kujdesesh për prindërit e tu, përderisa i ke kushtet dhe mundësitë. Kur s'i ke, s'i ke. Ti ke detyrimet kryesore ndaj bashkëshortit, ndaj fëmijëve, nëse ka hapësirë për t'u shërbi, për t'u shërbyer prindërve të tu, shërbeju, ndihmoju, me sa ke mundësi. Kurse ky muhabeti që gruaja e ka xhenetin ke komët e burrit, kjo s'ekziston në Islam, është mashtrim. Po, burri është xheneti dhe xhehenemi i gruas, po, kjo është e vërtetë. Po jo me e bo burrin pronar të xhenetit. Po desh burri të fut, po desh burri s'të fut. Është muhabet leprash. Pra ka burra që manipulojnë, që bëjnë, bëjnë lojra. Xheneti i çdo njeriu, mashkull apo femër, është ke nona e vet. Po gruaja ku e ka xhenetin? Ke nona vet. Po burri, ke nona vet. Po bashkëshortja, ke nëna e saj. Po burri, burri ka punë, ka detyrime, ka detyra, ka përgjegjësi, kanë raporte me njëri tjetrin. Po nuk është burri rojtari i xhenetit gruas, po desh ai e fut, po desh ai e nxjerr. Është abuzim. Është abuzim. E kanë qejf këto burrat kur gjejnë gra injorante që s'morrin vesh nga këto muhabete i i i si si quhet i i kështu i i paralizojnë i i mpin i mpin me këto muhabete. Po jo si u mohoka baba dhe nona pse je martu. Nona dhe baba nuk vjen mo kurrë, burri vdes, martohesh me tjetër, patall i madh. Nonë babë s'bohet njeri. Këta të mençmit, xheneti, xhenetin e ke ke unë. Rojtari i xhenetit ky, ka marrë çelësat ky. Po deshi e fut, po deshi s'e fut. Hej, zot na fal. Ka vajt koha, Habib? A ka problem që kur falem 100% fjalëve nuk i theksoj dot ashtu siç duhet. S'ka gjë, avash avash inshallah, mësohen gjërat. E kam djalin për hasret. A bën me ja shpu veshin? E me e vu një vath? Jo, nuk bën. Për hasret do të thotë e kam çun të vetëm, i thanë këto, i thonë këto vëllezër nga Kosova. Djalë për hasret do të thonë çun i vetëm. A bën me ja shpu veshin? Jo, me ja ngjit po, po e me ja shpu. Shyqyr që i ka thonë Zoti vesh tamam. Ulu mirë shpirt, ulu mirë, ulu mirë zemra ime. Pesha madhe, po duhet mu mshtet, mshtetu diku. Një vajzë më pa dërguar foto dhe unë kish kishe qëllime serioze me këtë. Më thotë që unë të kam veç shok. Kanë kohë të lirë gocat dhe lidhen me çunat për, për me bo muhabet. Sa për shoqni. Ky i shkreti është nez flakë. I ka shku temperatura 46, thotë shyqyr, më doli fati. Kurse ajo thotë, jo, jo, kishim shumë për shoqni, për muhabet. Alhamdulillah, s'ka, nuk ka kush i arreston. Baba ka pas nijet me shku këtë vit në haxh mirëpo ndroi jetë dy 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 javë përpara. A pranohet me e dërgu dikë tjetër bedel pra në vend të tij? Po. Por kushti është që ky personi që dërgohet duhet ta ketë bërë haxhin për vete më përpara. Duhet ta ketë bërë haxhin për vete më përpara. Si duhet të veprojë një grua e cila është në fillimin e menopauzës, për sa i përket çrregullimit të menstruacioneve? Sa herë ka menstruacioneve, nuk falet, edhe pse mund të jenë afër, edhe pse mund të jenë të shpeshta, derisa të stabilizohet, derisa të stabilizohet. Hoxhë i nderuar, a lejohet të mbahen dy Kur'ane në shtëpi? 3, 4, 5, 15. Sa veta jeni në shtëpi? 13. 13 Kur'ane, gjithsecili të ketë Kur'anin e vet. S'ka asnjë lloj problemi fetarisht. Jetoj në një shtëpi me një vëlla nga Maqedonia dhe të dy falemi, mirëpo ai s'e di, diçka më bën përshtypje, më thotë gjithmonë kur gatuan, tenxheres vendosi kapakun sepse hyjnë xhindët dhe hajnë aty. Hajr inshallah thuj zoti ta shpërbleftë po ja ke fut kot plako. Nëse je në një lidhje, sa ditë duhet për të bërë nikah? Sa më shpejt me dalë prej haramit bëj nikahun. Nëse je në një lidhje, sa më shpejt bëj nikahun. A jeni dakord me njëri tjetrin, a e keni a jeni përshtat me njëri tjetrin, a jeni në rregull me njëri tjetrin. Përderisa jeni në rregull, bismillah, mos e vononi më, mos vazhdoni më në haram. Derisa të bëni nikahun, ju jeni në haram. Dilni nga harami sa më shpejt. E kam lidh një mace thotë me litar dhe kam ik me lujt me fëmijët. Kur jam kthyer unë macja ishte varë në litar duke u rrotulluar në të. A më falet mua ky gjynah? Përderisa e ke bo pa dashje, Zoti të falt. Përderisa e ke bo pa dashje, ti e ke lidh, po unë s'e di pse duhet ta lidhshe macën. Mund ta leshe të lirë macën. Ej, Zoti mo. Më ka ndodhur thotë një aksident dhe shyqyr Zotit jam mirë, po njerëzit po më thonë që duhet të hedh sheqer tek vendi i ngjarjes. Edhe vaj. Jo vetëm sheqer, po edhe vaj që të bëhet tamam ëmbëlsinë. Këto janë besytni vlla, besytni që mos mos i ngjoni fare. Nuk ka argument për këto gjona. A mund të më shpjegosh pak për kufijtë Safa dhe Merva në Umre? Mos e vrit mendjen. Shko deri ke rrethi, je në rregull, shko deri ke rrethi këtej matanë je në rregull. Stresi zero. Fëmijët ndonjëherë harrojnë dhe hyjnë në banjo duke ngrënë. Duhet me i edukuar që mos të hajnë në banjo, duhet me i edukuar. S'është normale. A duhet çdo hoxhë t'i dijë 114 suret e Kuranit që të jetë hoxhë? Jo. S'është kusht me i ditë 114 suret. Mund të dijë më pak, nuk ka lidhje me hoxhllikun. Hoxhlliku është shkollë, maron shkollë për atë punë, ë specializohet për atë punë etj etj. S'ka lidhje me suret. Dhe ka vajt koha Habib. Ok, e fundit fare. A se po e lejmë herë tjetër. Si e komentoni ju këtë ngjarjen? Gjithë besoj e kanë pa këtë ngjarjen. Ngjarja thotë, Xhindi duke thirr suren Jasin, jo duke knu, po duke thirr. Xhindi duke thirr suren Jasin në një xhami të Turqisë. Mos i besoni o vëllezër këto lloj muhabetesh që hapen nëpër internet, në nëpër TikTok, në nëpër mos i besoni. Sot montazhimi është bërë gjëja më e thjeshtë që mund të ekzistojë. Ku e morën vesh këto që ishte xhin? Jo, po kur e hapëm derën ne s'kishte u ndër. E pse duhet me e besu atë për shembull? Pse duhet me e besu këtë muhabet? A nuk mund të montohet kjo gjëja? Mund të montohet dhe mund të bëhet film. Kështu që mos u merrni me këto lloj gjëra se ju harxhojnë jetën tuaj që është shumë e bukur dhe e shtrenjtë me u marrë me muhabete të tilla. Zoti ju rujt, Zoti ju shpërbleftë. Selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh.